Kosova ka importu mallra në vlerë prej 5.8 miliard euro. Po dhe? Edhe a di sa e kemi eksportin? E kena 740 milion. Po dhe, po unë i rrumbullaksova, zem. Thash 6.5, 6.5 deficiti tregtar 1 miliard për një vit, jam të vërë shifra vjetore. 5.1 miliard euro, Vik, unë edhe ti, edhe këtë qytetar njerëz që e kena përcjell ekonominë, e kena thonë, edhe madje edhe Albin Kurti vetë. Nuk është deficit ka thonë nuk bëhet tregtar, është deficit se unë tregtar i mallrave, zem. Do më ta citu Albin Kurti. Je ka thjeshtëson prap, tash ju gazetarët të thjeshtësoni prap është thjeshtësu veç mallra. Ekonomia përbëhet prej mallrave dhe shërbimeve në këtë rast. Po. Bilanci tregtar. E sa është eksporti i shërbimeve? Apo ma kqyr sa është kush janë top 10 kompanitë me qarkullimin më të madh ose fitimet më të mëdha që thirrë shpesh herë Koran Murati. Nuk e di kush janë do të Përveç një që ka hyrë kjo kompania Noa me tregtin dhe hajnin me energji elektrike, non tjera i ki komplet rrjetet qendra tregtare. Ngam, apo të kujtohet që Albin Kurti i rrotulloi ke kamionat të vëlla. Kur flasim se dhe kanceri kësaj i kësaj ekonomie, zhvillimi i vendit është që na nuk mundna me jetu me tregti, duhet me rrit. Flasin për bilancin tregtar, na nuk mundna më fol për çit. O zem, nuk e të kuptu, nuk e të kuptu. Më i madh, ekonomia. Disbalanci tregtar ty të ka zënë zhvillimin ekonomik. Bilanci tregtar përbëhet prej mallrave dhe shërbimeve.